Miratimi i hardës së gjyqësore si një mekanizëm efikas për riorganizimin e sistemit gjyqësor është një nga prioritetet e punës Ministrisë Drejtësisë. Natyrisht, ne kemi bërë qartë që harta është prerogative Këshillit Lartë Gjyqësor. Në djenin time, dje ka patur një rishikim të projektit të hartës re gjyqësore në Këshillin e Lartë Gjyqësor, pra nga grupi i punës i ngritur nga Këshilli i Lartë Gjyqësor, ku Ministria e Drejtësisë ka përfaqësuesit e saj në nivelin më të lartë, dhe shumë shpejt harta e re gjyqësore do të vinë Ministrinë e Drejtësisë pas rishikimit që është bërë, dhe ne do të vijojmë më tej me hartën, sepse ka të bëjë me riorganizimin e sistemit të gjykatave dhe përpost edhe të prokurorisë, sepse prokurorit funksionojnë pranë gjykatave. Është një proces që në fakt merë në konsiderat shumë faktorë të tjerë që ka të bëjë me aksesin e shërbimeve të qytetarve në ndaj sistemit drejtësisë. Pra le të themi, do të duhet kemi një hartë re gjyqësore që i vjen në ndihmë plotësimit të vakancave në sistemin gjyqësor, por pa cënuar aksesin e qytetarve tek shërbimet gjyqësore. Qëllimi im është të ofrojmë shërbime gjyqësore atje ku sot i kemi gjykatat.